Mendoj që kjo strategji mund të sfidohet vetëm me një opsion. Opsioni është nga momenti që hynë në konkurim të drejtë për drejtë aktorët lokal. Aktorët lokal deri tani, po kjo varet nga përcaktimi i gjithë opozitës, fakti që grupi Basha apo grupi Alibea i qeni si doni se s'duhet që të bie në atakime terminologjike, nëse bie në një konsensus për mbështetjen e një kandideti të opozitës, situata e treguzve statistikor të sotëm ndryshon. Dhe jemi në mundësi dhe premisat e kësaj gjetje, e kësaj zgjidhjeje. Nuk është se jemi shumë largë. Po të shikosh reagimet që opsionit që është dhe në gjykatë, të gjitha derivojnë dhe shkojnë të kjo si një, po e them, si një rezultante. Nuk është se dason. Puna është se si aktorët politikë pas e janë tjetër gjë. Po unë mendoj që kjo aritmetik që, apo kjo pasqyrë statistikore që ne shojmë sot, është e lëvishme dhe mendoni që në momentin kur dojmë pas 3 javësh, do jemi në një moment të ri të betejës elektorale, do të shikosh që do kemi impact të ndjeshëm në tregusit statistikor, të fotografot, kanë gjenë.